Bismillahirrahmanirrahim. Allah në falendrojmë, salavatet, selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Ju e dini se na kemi një seri her pas here flasim për hajmalijat edhe mashtruesit me hajmali. Një gjë ta kuptoni, unë nuk jam ekspert i kësaj fushë, domethënë ekspert i që merrem veç me këtë lëmi, por ndërkohë njerëzit vinë konsultojnë me neve dhe na bin nga çudirat që ju ndodhin shqiptarëve. Një prej tyre është edhe kjo që më ka ardhur para disa dite, ka qenë e mshtjellur, por unë e kam hap, domethënë edhe nga kurioziteti që më nda me juve, nuk e kam prish. Domethënë ka qenë e mshtjellt në këtë letër, edhe ka qenë bajagu e sigurume që mos më u dëmtu. Personi në fjalë, domethënë sipas tij ka shku te dikush edhe ka thonë nuk kam bereqet në shtëpi, më ka hub rahatllëku etj. Edhe tash domethënë personi në fjalë ka dhënë disa letra, këto janë ato të pështjellumet, por këtu domethënë ja ka dhënë disa letra të bëme me fotokopje. Normal ka që kjo është me dua, edhe çto është një ajet kuranor, e këto tjerat janë domethënë me stakfirullah, me shprehje të pakuptueshme, shprehje të cilat tregojnë magji. Stakfirullah al-azim, janë amna të shejtanëve të përmendura, edhe të përzime me ajete kuranore, audhu billahi al-azim, domethënë një pjesë ajetit kuranor, aty në amën pastaj shejtanit. Edhe lloj domethënë vija, edhe normal nuk po du shumë me e detalizu. Mirë, çto kanë qenë domethënë të pështjellura në çet letrën. Kjo pastaj me gjithë këtu në mrena. Edhe ja kjo s'ka kur gjë. Këtu pastaj janë bërë disa janë shkruar në gjuhën arabe. Është munu personi, është munu ai shihet domethënë që nuk e njeh gjuhën arabe dhe nuk di me lidh shkronjat mirë, po është mundu me shkruar emrat e personave të familjes, çasaj familjes, është mundu me shkruar në gjuhën arabe këtu domethënë që e ka dhënë këtë hajmali kësaj familje, domethënë kjo hajmalia është paketë, edhin, sikurse ata në paketë që vjen domethënë pako. Edhe kjo me pako edhe këtu domethënë e ka shkruar në gjuhën shqipe. Qa ka shkru këtu, i ka thonë qëre, e merrni këtë hajmali, edhe të dera hymjes, të dera koridorit, me vendos përmi derë të koridorit, aty dikun në me nëj birë, po e di me qelë, edhe thot me vumë përmi derë të koridorit, me njët për kretë familjen. E kupton të bëllon tash, kur vendosën këta kretë kështu, të gjitha, në këtë vend, hajde bismillah. Po i vendosim, po na merr pak kohë, kërkoj falje. Edhe tash domethënë kur vihet kjo me gjitha këto letrat, aty përmi derë, tash kush të hin aty, antari i familjes edhe kush del, ka me pas bereqet sipas këtij personit. Është njëjti i përngjan kjo sikurse në aeroport ato domethënë që janë ato si senzora, kur të hin aty a ke diçka në trup hekur, ose unaz, ose orë, ose rrëp, edhe që banë ti kthesh prap, mi hek ato, për ndryshe të kap senzori. Kështu është edhe kjo domethënë kur vendoset përmi derë, tash i kap senzori, ama veçantarët e familjes që kanë emrat këtu. E tash me bë me leje edhe një fëmijë, duhet me shku me jashtu emrin e fëmijës këtu, për bereqet. Me bë me dek, duhet me shku me fshini emën, sepse senzori i bereqetit edhe i sevapeve, domethënë me kap edhe personin e rinë familje. E tash, njerëzit, duke u mbështet në këto letra, në këto mashtrime, e lën namazin, e lën dhikrin, e lën leximin e Kuranit, e lën sadakën, e lën mbështetjen te Allahu, edhe mbështetjen te kjo letër. E vendosur mbi derën e shtëpisë. Edhe thotë na jena trujtur në këtë shtëpi se e kemi këta. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë kush e vendos një hajmali, edhe mbështetet në ta, qoftë në trup, qoftë në shtëpi, për bereqete, për tjerë, Allahu e lën me u mbështet te hajmalia. E lën me ja çu ndihmën hajmalia, jo Zoti. Çfarë themi? Të dashur vëllezër, të nderuar me motra, mos u merrni me këto gjëra. Aman për zot Zotit. Nëse veç dikush ka në shtëpi,
ose gjan rastësisht, se ndodh që e kalon dikush pa qëllim, ti nuk e din ta kalon dikush, ta ka gjujt një hemali, ose baba e ka bë djalit se ka ditë etj. Çka do të gjani, hemalia të natyrave të ndryshme, çfarë do të qofshin ato? Mos i merrni thjesht me gjujt. Unë nuk po them që jam ekspert. Por merrni, çani konsultoni me hoxhallar. Hoxhallar të venit juaj, cili do kofta i hoxh. Edhe merre janë forma qysh me e prish hajmaline e caktuar. Prandaj këto e prishin besimin. Me i bon këto, ose me besun këto, ose me mështet në to, Allah i na rujt, njeri shkon pa iman. Aman, kujdes, edhe ma shumë në edhe më zamra, kur këtë e bën një njeri, ndodhë që dikush, dhe më thonë, i mështetet në këto, ose stakfirullah, bën kësi gjana, në për ata mashtrusit, duke edhe pse është namazli, bën këto gjana. Pa atë rastin të ndëgjoj që një grua konsultohet me mu, thot 17 vjetë nuk kam fëmijë, ka shku të një pseudo hoxh, edhe ka bot 12 hemalia, edhe ka qitë në tavolin 12 copa. 1, 2, 3 për se cilin mu i ka një. Çka me bon? Allahu alem, Zoti e di. Edhe në fund i ka thonë 500 euro. Këto nuk janë rregull. Përveç që për të aprish besimin edhe për të merr pare. Veç lidhni me Allahun azza wa jall. Runu për këtyre gjanave. Gjithsesi, Zoti ju rujt dhe ju bekoft. Selamu alejkum.